Do të bëjmë një krahasim të dy skuadrave, kemi përgatitur të disa grafika interesante për të parë se ku qëndrojmë mes Shqipërisë dhe Italisë në raport shifrash. Për shembull, mund të shohim pak krahasimet që kanë dy skuadrat kur vjen puna tek vlera totale e skuadrave, se sa kushton Italia në total dhe sa kushton Shqipëria. Dhe ja tek e kemi, do ta shohim pak edhe nëpërmjet grafikave. 705 milion euro është vlera e përgjithshme e Italisë, ndërkohë që e jona Olonash, që të kemi një panoramë pak të qartë se kush po luan me kë. Ne kemi 111.6 milion euro dhe këto diferenca është e madhe, diferenca është gati 600 milion euro. Kjo vlerë si matet, sa kushton kartoni i çdo lojtari, mblidhen të gjithë bashk, edhe në fund fare kemi të bëjmë me vlerën totale të skuadrës, llogarit se sa shumë kushton Italia. Por është edhe kjo interesante, vlera fillestare në Ankan, nëse do të shitej tani për shembull Italia, do t'i fillonte Ankandi nga 27.14 milion euro, ndërsa ne të shkretëve do t'na fillonte me 4 milion euro modeste, le ta themi kështu. Mosha mesatare është interesante, kemi një moshë mesatare jo dhe aq të vogël në kampionatin evropian, 26.6 ka Italia të totalit skuadrës, nësa ne kemi 27.3 vjeç. Dhe kjo është statistika ndoshta më interesante. Lojtarët nga kampionate jo vende, se shiko pak, janë vetëm 3 lojtarë të cilët luajnë në kampionate të huaj dhe pjesa tjetër... Janë të tërë që luajnë Itali, nga kombëtarë italiane. Janë të gjithë që luajnë nga kombëtarë italiane, ndërsa ne nuk kemi asë një lojtarë që luan nga kampionatit shqiptarë. Janë të gjithë futbolistët që vinë nga kampionatet e huaja. Dhe në fakt nuk është dhe statistika aq e bukur, sepse do na bëj qefi sikur të kishim dhe i përfaqësues nga futbolli shqiptar. Pastaj kjo do të bërë dhe një analizë sepse ose në ç'nivel është dhe kampionati shqiptar, prodhon apo sponsor lojtar. Po një përfaqësues të paktën Aulona? E mirë, një të drejtë, po, ndoshta një. Do doja tani të shihnim pak grafikën tjetër për të bërë edhe një krahasim të ose ndeshjeve të fundit ose të lojtarit më të vlefshëm të skuadrës. Le të shohim pak përballjet direkte Shqipëri-Itali. Janë luajtur gjithsej 4 takime në të kaluarën mes Italisë dhe Shqipërisë. E para i takon, dhe kjo më çuditi sepse po mendoj si ka mundësi që kemi luajtur kaq vonë me Italinë. 18 nëntor 2014 ka qenë ndeshja e parë, ka qenë një miqësore, nëse e kujtojmë atë kohë, e cila ka përfunduar 1-0 për Italinë. Pastaj kemi pasur dy ndeshje kualifikuese të botërorit vitit 2018. Më 24 mars të 2017-ës na ka mundur Italia 2-0 dhe më 9 tetor po të 2017-ës përsëri për kualifikueset na ka mundur Italia 1-0. Dhe pastaj kemi bërë një tjetër miqësore të vonshme, këtë besoj që e kujtojnë pjesa më e madhe e shqiptarëve, është miqësorja e nëntorit 2022-shit e cila përfundoi me fitoren 3-1 të Italisë dhe kemi shnuar dhe golin e parë një sori kunder skuadrës italiane pikërisht në këtë miqësore. Ndërkohë që nesër, Euro 2024 në orën 21 është sfida e radhës ku presim të thyejmë këtë ecurinë e rekordeve negative me Italinë. Kemi të një grafik të fundit që bëhet fjalë për lojtarin më të vlefshëm të skuadrës. Shiko pak tani. Tek kombëtare italiane, lojtari më i vlefshëm i skuadrës është Nicolò Barella, i cili është një mespushor që luan për Interin, për kampionët e Italisë. I lindur më 7 shkurt, vendlindja në Cagliari, 27 vjeç, 1.75 cm i gjatë, këmba dominante e djathas, kadenca e kotratës është në fundin e qershorit 2029-ës dhe Barella, e dim të gjithë, është një mespushor qëndre. Ndërsa, ylli i Shqipërisë është Armando Broja. Kishe dyshime se kush mund të ishte? Ja, ka përshtypjen që e meritone dhe pastaj me sa duket edhe shifrat klasin vetë. Ditëlindja 10 shtator 2001, shiko pak sa i vogël është Armando Broja. Është gati 4 vite, po, 4 vjet më vogël. Në slop të Anglisë ka lindur, 22 vjeç është Broja, 1.91 i gjatë, këtu ja marrim. Me gjatësi njëri ja marrim. Këmba dominante djatha, skuadra aktuale është Chelsea sepse i ka përfunduar periudha uazimit tek Fulham, ndërkohë që kontrata e tij pikërisht e Blu dhe Londrës përfundon më 30 qershor 2028-s dhe pozicioni është sulmues qendror. Sulmues qendror që ne shpresojmë shumë që do t'i hapim punë të gjitha skuadrave me aftësitë e Brojës dhe do t'i ndëshkojmë pse jo dhe do të gëzojmë gola nga kampionatin evropian. Pa pak a shumë. Le të themi bëm një krahasim të dy skuadrave. Në fakt i trëmben shumë Brojës sepse po lexoja pak edhe në shtypin italian është personazhi kryesor kur flitet për kombëtaren shqiptare, të tërë mediat dhe të tërë gazetarët sportiv meren me të, edhe jo pa arsye në fakt.